Teksa në Tiranë zjen institucionet qendrore rreth kërkesës për shkarkim të dy prej antarëve të KLD-s, Nafieri, kreu i grupit kuvendor të Partisë Socialiste, Gramoz Ruçi, nuk ka mundur të shpëtojë interesit të gazetarëve për çështjen. Përfaqësuesit që ka zgjedhur parlamenti shqiptar në shimin e lartë të drejtësisë nuk luftojnë korrupsionin në radhët e gjyqtarëve. Ruçi ka thënë se nuk do ketë procedurë të përshpejtuar në parlament për shkarkimin e nënkryetarit të KLD-s Elvis Cefa dhe antarit Lulzim Lelçaj. Nuk na votuan ne që të bëjmë se hirë dhe të shikojmë se si drejtësia shqiptare bën padrejtësi, se si drejtësia shqiptare bën korrupsion, se si përfaqësuesit e parlamentit shqiptar nuk zbatojnë kushtetutën. Bëhet fjalë për procedurë të përshpejtuar, bëhet fjalë që do të zbatohet gërëm për gërëm të gjitha nenet që përcaktohet rregulloria e parlamentit shqiptar dhe ligji për KLD-n. Këtë deklaratë Ruçi, ndër deputetët më të vjetër dhe ndër zërat më të fuqishëm në Partinë Socialiste, e bëri gjatë festimeve të 71 vjetorit të krijimit të batalionit të Semanit në fshatin Sheq Marinës. Kërkesa për shkarkimin e dy antarëve të KLD-s është firmosur nga 39 deputetë të majorancës.